Habit doktori, zbulohet receta që ju shpëton mëlçin. Mëlçia quhet edhe laboratori i organeve që kryejnë funksione të ndryshme, tretjen në yndyrën, hedhjen jashtë të helmeve dhe shumë të tjera. Ushqimi i dëmshëm, shprehjet jo të mira ndikojnë në punën e cilësisë së organit dhe organizmit, kështu edhe mëlçia. Ushqimet e shëndetshme hedhin ushqime të dëmshme nga menuja. Gjithashtu, ajo që ju ndihmon është edhe ky lëng natyral që ofron dobi të shumta për shëndetin tuaj, pastron gjakun dhe përtërin tretjen, forcon sistemin imunitar, detoksifikon trupin, parandalon inflamacione dhe infeksione dhe ndihmon gjithashtu për të pasur edhe një mëlçi më të shëndetshme me pa probleme të theksuara të saj. Përbërësit e nevojshëm janë 2 limona, 1 trangull, një grusht me majdanoz, 200 ml ujë. Përgatitja dhe mënyra e konsumit. Përbërësin e aplikoni në blender derisa të fitohet një formë lëngu. Këtë lëng e konsumoni për 1 muaj nga 1 gotë në ditë dhe më pas bëni një pauzë 2 javë.